Unë kam mendu që kam u bëj ekonomist. Kur kam shku tani në Amerikë, që ashtu i rasi refugjat, shkum në Macedoni, unë dava për familje, sa ta kanë jetë kushkova, atë jemi edhe opcionet të hapen. Që është një ndjenjë shumë ndryshe kure manipuloni makinerisi, aeroplani. Pilot janë një loj ndryshme i njerëzve, nuk janë bashkë i ngjashëm me të tjerë. Kejo e fluturime 3-4 ditëshe, ti nuk kthesh, kthesh në shpinë është 2-3 ditë. Gruja jam tusha, që është mundë me thonë që shumë gru e fortë, që ajo u dashë këtë senet me i ba vetë. Do të të ajo më ka, kur është lindë Olca, ajo vetë i ka është marrë me ta, më ka thirë telefon, o, Olca heci, o, Olca foli, bani, foli, të rëndësishme do të të sjetu. Valla, nëse në kanë thirë shoshnia me shku me bani neja, po vjenë, valla, jo s'mundëm se jo një amë fluturim. Përshëndetje të dashur shikues të Inside Dirit. Në minuta në vijim do të kemi rastin të dëgjojmë një rrëfim suksesi nga Nasser Grajçevci, i cili është shqiptar që jeton në Amerikë e që është pilot dhe instruktor në fushën e aviacionit. Pra, do të dëgjojmë një rrëfim suksesi si rallë herë në mediat kosovare. Nderuar, fillimisht faleminderit për kohën. Faleminderit për ftesën. Yeah. Ju falenderoha për kohën se është edhe periudhë pushimesh për ju, po besoj se keni ardhur edhe në pushim në Kosovë. Pa tjetër. Edhe është kohë e çmushme kjo se mundoni me ndoa me familjarë? Është definitivisht kohë e çmushme që na mundomi me familje me ardhur në Kosovë spaku njëherë në vetë. Do thotë kemi ato si gjo obligative që edhe neve na manë të lidhën me familjarë tonë që kemi këtu, me babë, vla, motër e tjera, po normalisht edhe fëmijët e tonë që mos me pa mja u kriju një lidhje, do të thotë me Kosovën, se e shohim që nështë ta njëherë, nëse e humbim një shansë, një vitë mos me ardhë, do shta e shohim që ata pak shkëputën për i kësoj dëshires për me ardhë në Kosovë, dhe në do të me imbaj që atë farit, me nësat mundemi që me imbaj të atë lidhën nësat mundemi, së kur djalin e vajzin që kemi edhe gjuhën normalisht e kulturën e senet Kosovës. Të shohim që është po zëshkanë, po shpresojmë të mbajmë ritmin kështu edhe të kalojmë kohën. Normalisht, kur t'jemi në Kosovë, na thojmë që jemi në pushime, po shumë herë jemi ma shumë të vizitu njerës, të shku atje, të pa dajën tezën, adjene, që si kom pa hala, fatkesisht, që duna me ja pak ma shumë me dalë me shku me i pa. Tjera, di shoke, shoqe që kemi. Është si një lloj orari punës, edhe pse jeni me pushime. Po jeni në Kosovë kur jeni, bëjmë vizita shumë, sa që ma shumë je si i kyqën gjithmonë tur. Me aktivitete. Me aktivitete. Pushim ka njerë, pushim na me grua dhe me fëmijë largohemi pe Kosovës krejtë dhe shkojmë që diku na i farë bregdet që me u largu. Qaj është pushim të aman, kur veç rrim edhe nuk bajmë shumë gjana dhe pushim. Po besoj që javlen, adin edhe pse po thoni që vjen njerë në vit, nështëta nuk është të mjaftushme, po që javlen edhe rruga e gjatë, sakrificat, pojzat që i bëni. Pa tjetër, për atë arsye dhe i bajmë, se ne javlen, se kalohen mira, Kosova e ka një farë gjallënie pak ma ndryshës se nështë ato dhenë tjera, se unë jetoj në Amerikë, e ka një farë gjallënie pak ma të mirë, dyqysh se di, normalisht i Kosova ka do mangësi tjera, po pjesën e jetesis dyqysh njerëzia e shiojnë ma shumë mundu këse ku jemi në atje. Edhe pësa atje kemi do mundësi shumë të mira, nështë ta në Kosovë ka njerë i shiojmë, po normalisht që në lidhe dhe vendi jonë, se që ajo, shpia jote nuk humbet kërë, vendi ku rritesh nuk mundesh mundo dhe ashtë. Të kështë mujtë me nga të regun dhe është ta për udhëtimet mas fiduse, që këni po asjo edhe qysh ka fillu, pse pikrisht arritet me u bo pilot në Amerikë, qysh ka rukëtimi juj? Po, sfida me madhe në Kosovë, na nuk kemi pas mundësi shumë për nështë ta qka po doj me u bo. Kemi pas disa lojë, bile në vitet në 90, kemi pas shumë limite, atëheru në krysha shkollën e mes me ka fundin 98-es, lufta këneve, shadin pomenaj zhurë, konflikti për pat fillu, na mundoj që me shku në shkollët mesme, kem shku në shkollën Hoxh Kadri Prishtina në atë kohë, shkollën e mesme këtu në Prishtinë, jemi ka në shpia, s'ke pas një fare, shme thos, s'ke pas kur fare qëlimin fund të drites, dheri adis. Se ke di që a vëndodhë, ma shumë. Se ke di, unë e kam mendu që kam u bëhe ekonomist, pse u ka në Hoxh Kadri Prishtina, u ka në shkollë ekonomike. Edhe, kur kam shku tani në Amerikë,
që ashtu i rasi refugjat, shkum në Macedoni, undava pe familje, sa ta kanë jetu në hadë, si në atë kohë ata shkum në refugjat në Shqipni, na shkum në Macedoni, tani eventualisht arrita me shku, do të të në Amerikë kushkova, atë jemi edhe në opcione të hapen, do të të çka ke dashkë mush edhe në saj për këtë shkollimit. Normalisht kosto ja u dashnë më pa gjithmonë edhe çfarë lloj fakulteti po donë më shku me ua. Ku ne kam pas një fat me shku në Dakotën e Veriut apo në Dakota, u çuit është ka afër Kanadës atje gati. Realisht një jo afër, por është ngjitur me Kanadën, është njëra prej shteteve, është ftoft atje kogja. Edhe ku shkova atje një familje amerikane që më kanë ndihmuar më shumë se në gjuhën që kam ditë. Gjuhën angleze nuk e kam ditë, e kam mësuar dot atje. Edhe ata mu, kur kam kalu kohën me ta, mi kanë jap, mu ka dash mu me shku edhe në shkollë të mesme, tje për ndryshë se diplomim s'kum pas, për me arrit me shku në fakultet, do të dash me kry shkollën e mesme. I kom majt gati, për një vjetë e gjysmë, i kom kry krejt lanë të shkollës mesme të gjuhës angleze. Su ku gjuhën shqipe që ki bazë, për se cilin, adin, e ke pas edhe gjuhën angleze, u dash me kry. Tani masanej, atje kemi, ata mi prezentun disa prej opcioneve, e njëna prej opcioneve u kanë kjo aviacionet edhe mu do shumë atraktive, edhe nështë edhe pa mendu hish, nështë e kom pas si loj parandjenje për aviacion, ajo via aerore fluturimeve për aeroportin e Prishtines, për piste një shtatë që vinë është në ka jugu, është mi shpijat e, do të të mi fshatin e Hades, do të të aty kanë rrat gjithmonë për pje. Nështë edhe aty veç e ka një farë loj... Një farë kuriositeti të anxalin. Po të maheshëm, sa ty kënë digju gjdo herë kur kanë arë fluturimet në atë ko, edhe nështë edhe ajo e ka zgju një farë loj momentit, anë kërë prezentu si opcion, edhe aty kam fillu në një shkollë shumë të mire, kam shku atje në Amerikë, quatë Universitetin North Dakotës atje. Cilat janë avantajët edhe disavantajët e qenurit pilat? Nështë edhe stil jetës, qëfar loj stilit jetës e kene? Avantajët me qeni pilot është definitivisht është një ndjenje shumë ndryshe kure manipuloni makineri si aeroplani. Abdin është me bati, me bo ngritjen e një metali që është me qindra tonë dhe me manipulu është ajo një fare. Pilot janë një loj ndryshme i njerëzve, nuk janë bashkë i ngjashëm me të tjerë, mundë me thonë shlirë në atë kuptimin se dushme dashë që thashë për mekanë aty se mas pari e ke po shkon vetë, tani e ke edhe minimumin, adin ku mund është me pas prej 50 deri në është atë 3-400 vetë në dorën tane, abëdin, që shumë njerës të abesojnë, abëdin, të abesojnë jetën e vetë në durtua në atë kuptimin. Edhe dush me pas kejto një uri për me qenë gjendje me ardhët. Pjesa e fështirë është për familjen është e fështirë, nuk është e letë, se që ajo që tash, kejo e fluturime 3-4 ditëshe, ti nuk kthesh. Kthesh në shpinë është 2-3 ditë, është 4, tani pra vazhdojnë atje. Do të ti nuk jemë ato fluturime 3-4 ditëshe, kur po thomënë nuk janë që ti shkon atje dhe kthesh në shpinë tane, apo në aeroportin bazë. Po ti shkon për shambull prej Kosovës, shkon në Sloveni. Pej Slovenis i kryin disa fluturime prej Slovenis, nështë në për Gjermani e në për pjesë ndryshme, tani përfundon Minhena, po pej Minhene tani shkon mas disa ditëve që fluturon, shkon në Shqipol, atje në Holanda, po dikon tjetër, e pe atje shkon Vjene, tani ma në fund më rrina petë në Kosovë. Do thotë, dhe gjithë që saj kohë e largë familjes. E nuk është e letë për një familje që baba, po njëni prej prindrëve, mëse mundet me kanë edhe nana, se ka edhe shumë me vajza pilot, që me kanë largë, abdi në familje se sene. Mune më kujtojtë kërë, në 2007 në kom fillu për herë parë me fluturu si pilot i transportit aeror, e kemi pas vajzë e nëllëcën kur ka linë 2008, në shumë herë unë e kom pas momente kur ajo, po me në i gruja jam tusha, që është mundë me thanë që shumë gruja forë, që ajo u dash kejtë senet me i ba vetë, do të të ajo kur është linë dëllëca, ajo vetë i ka është marrë me ta, më ka thirë në telefon, o, Olca heci, o, Olca foli, bani, foli, të rëndësishme do të të sjetu. Valla, nëse në kanë thirë shoshnia me shku me bani neja, po vjenë, valla, jo s'mundem se jo një në fluturim. A bu këpëtën, këtë gjana i humbë shumë, je do të të e ka, që po thomë, për atë arsye, dush me ka një person shumë andryshe për me baki të punë. Po, fatmirësisht, unë e kom pas fatin e dhe kom fluturu, tusha ka qenë shumë
e pavarme dhe ka, edhe ne ka mbajtë familjen, e ka mbajtë kreta, kemi bodë ndryshime ko pas ko që nështë edhe une me qëndrun të shpia ma gjatë, për shambull njën e për levizjeve mas 3 vjetëve që kom fluturu, kom marrë në Kosovë, në 2010, kom punu prej 2010-ës deri në 2017-ën si inspektori operime vajrore për regulatorin aviacionit civil. Ajo ka qenë që ma ka jopë mundësin me qenë të shpia, po dhe u ka një mundësi se gjithmonë e kom pasë një para ndjenë me arë në Kosovë me të kontributi shka. Kjo u ka njëna prej mënyrave që me u këthy, me ndimu atër Kosovë u ba pavarë në 2008-ën, aviacioni civil filloj me u zhvillu, edhe jom shumë i knashën që kom pasë mundësin me arë me zhvillu pjesën legislative edhe adin, me kriju standartet e adin, operimet e standardizume për...